para nesh të japin llogari, që pse s'po na lejon ne të zgjidhim bashkë të fundin brenda. Policët marrin urdhra. Po urdhrin kush e jep? Ai qeri aty mbrapa. I them drejtorit policisë kush është? Kushdo qoftë ai. Ai shefi këtyre, të vi këtu përpara nesh, këshilltarëve të zgjedhur dhe të japin llogari pse s'po na lejon, pse s'po na lejon të futemi brenda. Të na thotë arsyen. Ku po cënohet siguria e godinës që ne s'po futemi brenda? Çfarë rrezikshmërie përbëjmë ne që nuk lejohemi të futemi brenda? Të vi shefi këtyre, mos shihen mbrapa. Të mos shihen aty mbrapa, të vi këtu, i bëj thirrje kush është drejtori këtu. A ka shef apo s'ka shef? A ka drejtues apo jo? Nuk duam, nuk duam të shtyhemi me ju, nuk duam të kemi kontaktim fare. Nuk kemi punë me ju. Ju lutem. Nuk kemi punë me ju. Ne kërkojmë të vi shefi këtu që t'i hapi rrugën zbatimit të ligjit për hapjen e rrugës për të futur brenda këshilltarët bashkiak. O drejtor, hajde. Kush është përfaqësuesi? Hajde drejtor, mos rrim brapa. O drejtor, mos ki frikë, o drejtor. Hajde. Dyni para atje me drejtor. Hajde na bëj komunikim me qytetar me ne. Dyni para atje me drejtor. Na jep arsyen. Se ka paguar dhe më pak se ju. Po dili para atje me drejtor. Na thënë fjalë. Odori. Vi drejtori. Hajde drejtor, din, mos u shim brapa. Mos u shim brapa. Mos u shim brapa drejtor. Hajde drejtues, kush është drejtues i grupit tu? Kush është ai që jep urdhra tu? Të vit, na japi llogarinë, na japi formacion, pse s'lejon me futën e brenda? Çfarë do bëjmë tu? Na kanë vendosur 300 policë përpara, për çfarë syje? Ne nuk zihemi me vëllezrit tan. Ne nuk zihemi me miqtë tan. Nuk zihemi me qytetarët e Tiranës. Nuk e kemi betejën me policinë e shtetit. Ne betejën e kemi kundra palishmërisë. E kemi kundra korrupsionit. E kemi kundra hajdutëve. Ata kemi betejën. Nuk janë tanë pa fajshën policia shtetit. I ka dhënë urdhër trinë tunë në shi. Edhe a i që ke urdhër rrim brapa. Hajde për parë në thuaj. 2 sekonda në sëro. Në e pësërimin. Se kemi me këta njerës tu. Se kemi me këta në uniformat e policis shtetit. Jo. E kemi me ata që juve mbroni, që jepi urdhër për mbrojtër. Ma ata kemi, po, ma ata dhe kemi deri ditë e fundit. Hajde, drejtor, hajde. Mos rrini mbrapa, hajde. Hajde ti këtu. Orto. Orto. Atëre, nisi da në qofë se më gjon, është kjo situata, ku antarët e këshillit bashkiak të... Po, kërkojnë që të hynë brënda, dhe këtë e kërkojnë si gjdo i zgjedhur bashkiak, pra për të qënë në ambjendet e brëshme, si kurse përmëndi si qka dhe Veliaj zyrën e ti. Por, përmënd që është vendosur një fortifikim tjetër aty të litis ti. Të lutëm në e përshkruaj pak, Osman, si situata për para derës e bashkis. Ka forcat të shtuara, reshjet vijojnë, protestuesit janë shtuar me sa shojme dhe nga pamjet, por si situata për te asaj që ne nuk shojme. Atëre, aktualisht ne jemi në anën e majtë të hyrjes të Bashkisë Tiranës, për që është hyrja për autoritetet, dhe nga ku vetë antarët e këshillit bashkiak të Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë janë duke kërkuar që të hynë në Bashkinë e Tiranës si një drejtë e tyre të cilën e cilësojnë kushtetuese, sepse janë të zgjedhur të qytetarëve të Tiranës dhe kanë ambientet e tyre të punës, por që aktualisht këtu janë vendosur 3-4 radhë me punonjësit e policisë së shtetit, të cilët kanë vendosur kordonin e tyre për të mos lejuar asnjë prej personave të cilët kërkojnë që të hyjnë në Bashkinë e Tiranës. Ndërkohë që nga ana tjetër edhe vetë porta hyrëse e Bashkisë Tiranës është e mbyllur me zinxhir. Pra është mbyllur nga administrata e bashkisë, konkretisht mbyllet nga bashkia, nga punonjësit e bashkisë, policisë bashkiake, të cilët